Ej, miq, përshëndetje. Ku po shkojmë ne, Amos? And now we're going to the. Albania, në Albania, speak Albania. What the? Ku po shkojmë, fol shqip? Se I'm going s'kupton. to. I'm going to speak English, bro. Se s'kupton Uliana shqip, kështu anglisht. Ne do ikim, do takojmë ca miq, ne dhe do luajmë volleyball. Yeah, volleyball. Volleyball. Okej. What are you Do ju doing? tregojmë më pas nëse do të luajmë apo jo. Apo. Po rrim këtu. Pse po rrim këtu? Po Rrim presim, këtu sa të presim autobus. Po presim autobusin, uroj Po mos shiko, vono. kanë gjetur një pllak se ishte kështu. Të ka jo, të afër ashensorit aty Na, se ka po. qenë. Okej. Do ju tregoj më vonë se ç'a ndodhi me ashensorin. Nga autobusi me djalin tim. Fantastik, shikojeni sa fantastik që është. Prit të shkojmë çik. Wow, sa fantastik që je. Edhe tani jemi në 21, po shumë, shumë, shumë pa. Jashtëzakonisht shumë flet apo jo, Anes? Na më mirë të lirim të rrim lakuriq. E ora më mirë të rrim lakuriq, por kam frikë se do shkaktojmë një shqetësim të madh publik. Nuk mund të rrim dot lakuriq. Okej, ne ndërkohë po ecim. E ndërkohë mos harroni të bëni like dhe subscribe dhe vlerësojmë gjithë mbështetjen e suportit tuaj dhe çdo sekondë që qëndroni me ne. Ah, po. U lodhe, Amos? U lodhe shumë, ha? E, pra plasëm edhe vapën. U bëri raskapitur, ha? E kuptoj. Ne të rria akoma të lodra ato përpara që u themën në piknik, u bëra prapë raskapitur. E, pra. Ja dhe semafori, po presim il semaforio. Parfum në këtë Jemi tek kryqëzimi i Vasil Shantos. Vasil Shanto quhet ky kryqëzimi këtu. Na shtet. Po, ja, nuk na shtypi ky xhaxhi na i fal. Jo, mo nuk është shtet, është rrugë, është kryqëzim. Ja, shiko çfarë bëjnë makinat. Juhu! Ecim edhe ecim, ecim edhe. Ja dhe trafiku si bllokohet gjithmonë. Stop, vamos! Hey, u lodhe? E, gjatë se jam loj. Të kuqi dielli, ja? Të bëri të kuq. Gjatë se jam loj. And now look it. I'm seeing. Do bish. Yeah, you want to go back. Hajde. I have this. Oh, what is this? The stick. Yes, stick. Qa do bësh me atë stickun ti? He has a. This is a katana. Pa ha sot, jo nesër. Na çmë na poshtë. Hajde po. Do ndihmoj. Ja, shkop na. Ti po shkoj po. Aty më kanë çfarë. Ka mo që ke dhe ti portofol, ai portofol jot si portofol plakash, si portofol Ja, nënësh. ky flet me gojë. Ej, për Ha, si jemi vonë, a? Si edhe një, edhe një, si flet? You? Si flet ai si? Oh, so sweet. It's a vegetable. Oh, hi, Pikachu. Pikachu.